Përshëndetje zonja dhe zotrin, juftoj që të ndiqni edicionin e orës 19 këtu në Channel One. Tre të vdekur dhe një i plagosur është bilanci i përplasje me armë zjarri në qytetin e Vlorës. Ngjarja e rëndë u regjistrua në lagjen Çole të qytetit bregdetar, por ende nuk bën të ditura shkaqet që çuan në një tragjedi të tillë. Policia ka ndaluar tre autorë të dyshuar të kësaj ngjarje. Përplasje me armë në qytetin e Vlorës, si pasoj tre persona kanë betur të vdekur dhe një është plagosur në gjëndje të rëndë. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 14 në njën nga lokalet e lagjes 24 maji. Shtetas i Albi Limaj ka qëlluar me armë në drejtim të shtetasve Hakir Akipi dhe Alfred Velaj, ndërko që edhe këta dy të fundit janë kundër përgjigjur duke qëlluar me armë në drejtim të Albi Limaj. Ky shkëmbim zjarri ka lënë të vdekur tre shtetasit e mosipërm, ndërkohë ka mbetur i plagosur edhe shtetasi i katërt i përfshirë në ngjarje, Aleksander Lanaj. Policia e Vlorës ka mbërritur në vend ngjarje sipas të cilës dyshohet që konflikti mes personave të ketë ndodhur për arsye të prishjes së pazareve, pasi shtetasit ishin me precedent penal për trafikimin e femrave me qëllim prostitucioni dhe trafikimin e lëndëve narkotike. Ndërkohë bëhet e ditur se policia ka ndaluar dy persona që mund të ketë lidhje me ngjarjen, si dhe janë bllokuar dy automjete me të cilat dyshohet se kanë lëvizur persona të përfshirë në këtë ngjarje. Një ditë pas deklaratës së Koço Kokdhimës për legalizimin e marijuanës, ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri është kundërpërgjigjur deputetit socialist. Sipas Tahirit, Shqipëria nuk është e përgatitur për të ushtruar këtë lloj aktiviteti. I bëj apel opinionit ton publik që të sensibilizoj një reform të legislacionit penal që lidhet me marijuanën, jemi në një kohë të përshtatshme që të mendojmë një amnisti themelore të përgjithshme për të gjitha krimet e kanabisit. Ideja deputetit Koço Kokdhima për legalizimin e marijuanës nuk është pritur mirë nga ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri, i cili ka hedhur poshtë çdo mundësi për një gjë të tillë. Tahiri shprehu vendosmërinë për të mos lejuar askënd të ushtrojë këtë aktivitet kriminal. Pas kryeministrit Rama, ministri Tahiri është i dyti brenda kupolës së shtetit që shprehet kundër legalizimit të hashashit. Ne nuk do të lejojmë kultivimin, por do të shkulim çdo rrojnë kanabis në çdo cep të Shqipërisë. Sepse ne nuk mund të lejojmë kur që ekonomia kriminale kriminalizojë të rinj dhe të rejat në Shqipëri dhe jashtë Shqipërisë. Da e shfrytëzoj këtë rast para jush dhe bashkë me ju për t'i bërë thirrje të gjithë atyre që kanë menduar se ai vjetshmi ishte vetëm një aksion, apo që kanë marrë kurajo për të mbjellë kanabis, qoftë dhe të nxitur nga debate për legalizimin e hashashit, askush mos i hyjë kësaj rruge duke mbjellë kanabis, sepse është rruga e krimit. Sepse asnjë rrënjë në tokë dhe nën tokë nuk do lejohet të furnizojë tregun kriminal të drogës. Gjatë fjalës së tij në diplomimin e 500 studentëve të parë të Akademisë së Sigurisë, ministri Tahiri tha se bota e krimit sot është shumë herë më e vështirë për të luftuar, por aq kohë sipas tij që do të ketë mbështetjen e politikës. Krimi është më i sofistikuar se policia e shtetit. Ka më shumë para se policia. Ka më shumë mundësi të ketë miq në politikë, por nuk ka një gjë. Dhe s'do e ketë kur të drejtën. Sepse drejtën nuk e blen dot askush. As me pushtet dhe as me para. A ju sot jeni para testit të madh, vjeni para testit përgjithshëm për ballë qytetarëve. Tahiri u bëri thirrje studentëve që të mos tërhiqen për ballë sfidave të mëdha dhe në çdo rast të respektojnë ligjin si vetëmi instrument për të pasur rezultat gjatë ushtrimit të detyrës. Në vijim ju ftojmë që të ndiqni zhvillimet kryesore nga rrethet ku mund veçojmë fushatën sensibilizuese kundër kultivimit të drogës në Shkodër, si dhe bllokimin e rrugës kryesore në Peshkopi për shkak të amortizimit nga shirat e dendura. Ka vetëm asgjësim dhe jo ndëshkim për të gjithë kultivuesit e kanabisit, dhe kjo bën që fenomeni të përsëritet. Ka qenë kjo deklarata e prokurorit të Shkodrës Besnik Cani, gjatë takimit të organizuar nga Drejtoria e Policisë me temë parandalimi dhe goditja e veprimtarisë kriminale të kultivimit të narkotikëve. Tre automjete janë ndjekur mbrëmjen e sënës në Sarand. Sipas informacioneve, një automjet është ndjekur plotësisht, kurse dy të tjerë që ishin parkuar aty pranë janë ndjekur pjesërisht. Nga hetimet e para dyshohet se zjarri ka qenë i qëllimshëm vetëm për njëri nga automjetet. Ngjarja ka ndodhur në lagjën 5 të Sarandës dhe automjeti i ndjekur plotësisht është një Mercedes-Benz i papajisur me targa.
Banorët e Peshkopis, sa herë që bie shi, duhet të përballen me bllokimin e rrugës hyrëse të qytetit, pasi amortizimi i saj, mos funksionimi i pusetave e kolektorëve, e bën këtë rrugë të pakalueshme kur ka rreshje. Banorët janë ankuar shpeshherë, por situata mbetet e njëjtë. Ka qenë një javë kusu ka që ashtu diktues vin asnjë lirë puseta as gjë fare. Po, kemi njoftuar për s'vin asnjë, s'detja ditë e shteti fare se çfarë bëhet këtu. Operatori i shpërndarjes energjisë elektrike njofton qytetarët e Tiranës se si pasojë e djegjes së dy transformatorëve në nën stacionin e Selitës, disa zona në kryeqytet do të vuajnë mungesën e energjisë elektrike për disa orë deri në ndreqjen e këtij defekti. Zonat pa furnizim janë ajo e Ish Bllokut, komuna e Parisit, Vasil Shando, Kodra e Diellit, Liçeni Artificial, Ish Ekspozita e të tjerë. Për marrjen e masave, OSHE ka ngritur 19 grupe pune, të cilët aktualisht po operojnë për të normalizuar situatën. Momentalisht është rikthyer energjia në disa zona, ndërsa në të tjerat furnizimi është me ndërprerje dhe për këtë OSHE kërkon mirëkuptimin e banorëve deri në zgjidhjen përfundimtare të problemit. Do të vjojmë tani me zhvillime të tjera, ndonë se prej vitesh ndodhen mbi taracat e pallateve në Vlorë, AMC-ja nuk është pajisur me leje mjedisore nga Agjencia Rajonale e Mjedisit. Në vitin 2012, një këshilltar bashkiak i G99-s u angazhua në mbledhjen e 520 firmave të qytetarve që kërkonin heqjen e antenave, por ato nuk u hoqën kurr. Edhe pse pa leje mjedisore, konfirmuar përmes telefonit nga vet kreu i RM-s, Agjencisë Rajonale të Mjedisit Kujtim Sulçe, antenat e kompanisë celulare AMC në qytetin e Vlorës vijojnë të qëndrojnë kryelarta mbi taracat e pallateve shumëkatshe. Fenomeni nuk ndodh larg qendrave të banuara, por në zemër të Vlorës. Problematika e tyre është ngritur si shqetësim 3 vite më parë, ku këshilltari bashkiak i G99-s u angazhua në mbledhjen e 520 firmave të qytetarëve që kërkonin heqjen e tyre. Pavarësisht iniciativës qytetare, antenat nuk u zbritën nga pallatet. Sipas qytetarëve të Vlorës, asnjëherë nuk janë bërë konsultime me banorët e pallateve, pasi kompania arrin kompromis kryesisht me firmat ndërtuese duke i anashkaluar banorët. Biznes është dhe sa nuk e heqin, t'heqin bashkia, t'heqin ministria që ka përkatëse, t'heqin. Vjeni të shqetësuar? Janë kanceroze ato, janë në smunë kanceroze. Vjetën qytetarët që banojnë në këto pallate? Po, keqëm, shpjet njeri fare, më keqëm, vaj, fare, fare, fare. Ata duan edhe në këtë që të bëjmë punë e tyre dhe gabimi e shqeris nuk vëndohet. E din që është e dëmëshme për popin e zvëndohet. Po, duhet pyetën paktën 500 metra për çdo antenë nuk lejohen. E di sa po e di unë nga vendet kam jetuar. Shumë e dëmshme, jo e dëmshme. Edhe shteti duhet mendoj për këtë popull. Se dëmton. Sëmurën, fëmijët e bën, e kanceroze, tutje, po, shteti s'mendon për mua personalisht. Ora News në ditët në vijim do të ndjek situatën në bashkinë e Vlorës nëse institucioni vendor përfiton taksa nga vendosja e tabelave të kompanisë celulare AMC në të gjithë zonën. Do të flasim tani për zgjedhjet e pritshme lokale pas një mbledhje të grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Deputeti Ben Blushi ka kritikuar kryetarin Edi Rama për mënyrën se si po vepron në përzgjedhjen e kandidatit të shumicës për bashkinë e Tiranës. Ndërkohë, kreu demokrat Lulzim Basha ka deklaruar se shumë shpejt do të zyrtarizohen kandidaturat e opozitës për zgjedhjet e 21 qershorit. Majoranca duket ende pavendosur në përzgjedhjen e kandidatëve për 61 bashkitë vendit në zgjedhjet vendore të 21 qershorit. Këtë e konfirmoi më së miri përjashtimi nga diskutimi kandidaturave në mbledhjen e grupit të Partisë Socialiste e planifikuar për të ndodhur sot. Mbledhja drejtuar në mungesë të kryeministrit Edi Rama nga Gramoz Ruçi përfundoi pas një vendim konkret. Neglizhenca për marrjen e një vendimi nga shumica është kritikuar nga deputeti Ben Blushi, i cili theksoi se procesi është në mungesë të plot transparence. Do të kishin dalë më fatin. Shumë vonë. A mendoni se duhet kishte pasur një garë të hapur për Tiranën? Sikundër ka pasur shumë me emra të lakuar deri tani. Mendoni se duhet kishte shpalos projekte? Shumë transparencë. Të janë kandidatë vetëm një njeriu deri tani, s'janë Partisë Socialiste akoma. Për fat keq. Pres duhet flas më shumë. Por edhe nga kampi opozitar duket se e kemi të njëjtën situatë. Kryetari i saj Lulzim Basha ka konfirmuar se negociatat vazhdojnë dhe se shumë shpejt qytetarët do të njihen me propozimet e opozitës për qeverisjen vendore. Negociatat po vazhdojnë, në të gjitha drejtimet po bëhet përparimi i duhur dhe shumë shpejt do të jenë transparente rezultatet e këtyre negociatave.
Prite që brënda fundjavës si nga mazhuranca ashtu edhe nga opozita të bëjnë publike emrat e kandidatëve për zgjedhjet vendore të 21 qershorit. Ministri e Arsimit Lindita Nikola bashkë me Kryeministrin Edi Rama prezantuan sot projektin e digitalizimit të shkollave. Sipas këtij projekti, brenda 3 viteve synohet që nxënësit të paisen të gjithë me tableta, ndërsa një pjesë e librave do të hidhen për t'i lexuar online. Në vend të librit, në bankat e shkollës nxënësit do të kenë një tablet digital. Qeveria Shqiptare prezentoi projektin pilot të digitalizimit të shkollave, i cili do të implementohet këtë vit të ri shkollor në 60 gjimnaze të vendit. Ministria e Arsimit, Lindita Nikola, shpjegoi raportin e ri nxënës mësues në këtë etapë të re të mësimdhënies. Do të kemi sistemin e menaxhimit mësimit në klasë, sistemin e menaxhimit mësimit në distancë dhe të krijimit përmbajtjeve digitale, përmbajtje digitale në gjuhët e huaja si dhe lëndë shkencore, sistemin e regjistrit elektronik, me anë të cilët prindërit do të jenë informuar në kohë reale për cilësinë e formimit të fëmijëve tyre, për notat e mungesat po ashtu. Sistemi menaxhimit të dhënave të arsimit para universitar në të gjitha nivelen. Do të kemi më në fund bazën reale të dhënave të gjithë sistemit ton arsimor para universitar. Për Kryeministrin Edi Rama, digitalizimi i shkollave, përveç se një transformim historik, mundëson barazinë e nxënësve përballë dijes, duke eliminuar edhe kufijt social. Ky është një transformim radikal që do të sjellë shumë të mira. Ky projekt do të bëjë të mundur që të gjithë nxënësit e gjimnazeve të Shqipërisë të mos kenë më asnjë kufi ndarës me zonash më të mirëqëna dhe zonash më të varfra, mes qëndrës dhe periferis, sepse të gjithë do t'jenë të barabartë për para burimeve dijes dhe mundësive për dije. Por si do t'jetë infrastruktura e plotë e një klase të digitalizuar? Në 60 shkollat do t'ketë laborator digital. Në çdo laborator, nxënësit do të kenë infrastrukturën e tyre të pajisur me tableta, ndërsa mësuesit do të kenë laptopin e tyre. Si në laptop, ashtu dhe në tableta, do të jenë të instaluar sistemi Classroom Management System, një sistem i cili lejon mësuesit të ndërveproj me nxënësit. Ky projekt parashikohet të implementohet në të gjithë arsimin para universitar në vend brenda 3 viteve të ardhshme. Banorët e Marinzës i kanë pritur të indinjuar ministrin e Shëndetësisë Ilir Beqan, si dhe deputetin e Lëvizjes Socialiste për Integrim Petrit Vasili. Banorët shprehen të shqetësuar për shëndetin e tyre pas shpërthimit të Bankers Petrol. Në këtë mënyrë e kanë pritur banorët e Patos Marinzës ministrin e Shëndetësisë Ilir Beqan pas shpërthimit të pusave të naftës atje një javë më parë. Ministri duke u përpjekur të qetësoj banorët, tha se çdo gjë do të rregullohet duke garantuar shëndetin e këtyre të fundit. Me drejtës së qendrës shëndetësore dhe shëndetit publik vendosim që duhet të shtojmë nga nesër furnizimin e banorëve materiale mjekësore sepse këtë javë ka pasur konsumim më shumë se normali. Mbas kërkesës së qendrës shëndetësore që nga dje oksimetrin dhe bombën e oksigjenit e kemi këtu, do të lëmë një autoambulancë të jetë e stacionuar, stacionalizohet, por konstatuam që është nevojshme që përsillim ekipi mjekësore shtesë për filluar vizitat edhe për familje. Ndërkohë të njëjtë gjeti situatën dhe Petrit Vasili, i cili tha ndër të tjera se banorët do të dëmshpërblehen në masën 100%. Para një katastrofe të tillë qytetarët kanë qenë banorët e zonës krejtësisht pa përgatitur, sepse nuk mund ta dinin që mund ndodhte një situatë kaq e rëndë. Zhdëmtimi i tyre në masën 100%, gjë e cila do të kërkohet me këmbgulje të plot. Është e qartë që kompania që operon këtu Bankers ka një përgjegjësi tepër të rëndë për situatën. Detyrimisht unë mendoj që dhe Ministria e Energjisë është e vonuar në zbarjen e të vërtetës, sepse sigurisht edhe ne si qytetarë, po banorët më shumë se sa ne, kërkojnë në radhë parë dinë çfarë ka ndodhur realisht. Prej datës 1 prill, kur ndodhi edhe shpërthimi i dy pusave të naftës, banorët jetojnë mes frikës dhe ankthit se situata mund të përsëritet dhe ata rrezikojnë shëndetin, por edhe banesat e tyre.
Partia Demokratike akuzon majorancën për favorizime në tendera. Në ndalje publike, drejtori Departamentit për çështjet e sigurisë në Partinë Demokratike deklaroi se vllai Armando Prengës, deputet i Partisë Socialiste, është favorizuar nga qeveria për të përfituar lagunën e Patokut. Dhënia e lagunës së Patokut, një prej pasurive kombëtare, vllait të deputetit Armando Prenga është padyshim thellimi i inkriminimit. Me një tender të dyshim, në lidhje të gjitha kriterive në shkelje të gjitha kriterive teknike, vëllai i deputetit Edi Ramës ka arritur të fusë në dorë këtë aset të çmuar edhe pse ka një kompani të ngritur enkas prej 2 muajsh. Kemi këtu dokumenta që tregojnë se vëllai i deputetit Prenga ka dalë fitues, ndonë se është krijuar vetëm 2 muaj më parë kompania e tij. Kështu, Armando Prenga, për të cilin ka informacione për aktivitet kriminal në Itali dhe vendet tjera të Europës, me identitet të ndryshuar për shkak të problemeve me drejtësinë, po i forcon lidhjet me Edi Ramën, përmes biznesit korruptiv dhe në kurrizë të dhjetra peshkatarëve që mbanin familjet e tyre deri më sot me këtë aktivitet në lagunën e Patokut. Do të ndalemi tani tek zhvillimet nga arena ndërkombëtare. Pavarësisht vështirësive, Greqia është e vendosur për të shlyer detyrimet brenda afateve. Ky fakt u bë ditur gjatë një vizite në Shtetet e Bashkuara të Ministrit të Financave të Shtetit Helen. Ministri i jashtëm grek Yanis Varoufakis i ka bërë të ditur Fondit Monetar Ndërkombëtar se Greqia do të shlyejë 450 milion euro të borxhit përpara se të skadojë afati në 9 prill. Gjatë takimit në Washington me shefin e Fondit Monetar Ndërkombëtar Christine Lagarde, Varoufakis theksoi se më 24 prill Greqia duhet patjetër të arrijë një marrëveshje financimi për ministrat e jashtëm të zonës euro. Ministri i Financave i Greqisë në takimin e tij me zyrtarët e administratës Obama në shtëpinë e Bardh u shfaqi pasigurt nëse do të arrihet një marrëveshje re. Greqia ofroi një paketë të re reformash javën e kaluar me shpresën e zhbllokimit të fondeve të mbetura nga programi i saj shpëtimit, por huadhënësit e Bashkimit Evropian dhe Fondit Monetar Ndërkombëtar ende nuk e kanë nënshkruar atë. Athina nuk ka marrë ndihmën e shpëtimit që nga gushti i vitit të kaluar dhe ka qenë vështirë për të mbuluar pagesat. Një burim tha për Reuters se Greqia kishte fonde të mjaftueshme deri në datën 20 prill. Ndërkohë kryeministri grek Alexis Tsipras pritet të takohet me presidentin rus Vladimir Putin gjatë vizitës së tij në Moskë. Pritet që kryeministri grek të kërkojë ulje të tarifave për furnizimet me gaz dhe hua të re. Ish kryeministri britanik Tony Blair bën thirrje për mos shkëputjen e Britanisë së Madhe nga Bashkimi Evropian. Nëse kjo ndodh, sipas Blair, kjo do ta çonte vendin në një kaos të madh. Britania po përballet me një periudhë destabiliteti që nuk është parë që nga lufta e dytë botërore. Është ish kryeministri britanik Tony Blair, ai që ngre alarmin e rreziqeve që do të përballet Britania nëse vendos të mbajë referendumin lidhur me qëndrimin e saj në Bashkimin Evropian. Vendimi për të hequr dorë nga Europa flet shumë për vendin tonë, por asgjë pozitive, një vend kurajoz është bërë i turpshëm, një kombi hapur mbyll dyert. Nëse të gjithë thonë, kjo është bota ku duhet të shkojmë, ne themi Britaninë mos e llogarit. Gjatë fjalës së tij në fushatën zgjedhore, Blair paralajmëron se nëse Britania vendos të shkëputet nga Bashkimi Evropian, do të ketë një ndikim negativ në ekonomi. Mendo për kaosin që do të shkakton të mundësia që Britanikët të heqin dorë nga Europa. Punët do të jenë të pasigurta, do të bjerë numri i investimeve dhe gjithçka në kurrizë të ekonomisë së Britanisë. Blair, i cili e dërgoi Partinë Laboriste në tre fitore, e ka cilësuar Ed Miliband si leadershipin real për Bashkimin Evropian dhe Britaninë e Madhe. Në vijim juftojmë të ndiqni disa nga zhvillimet kryesore nga bota, ku mes të tjera shveçojmë bllokimin e rrjeteve sociale në Turqi pas publikimit të pamjeve të prokurorit të vrarë, si dhe jeta e vështirë e refugjatëve sirian. Turqia ka hequr bllokimin ndaj rrjetit social Twitter dhe po negocion me YouTube dhe Facebook për të hequr të gjitha fotot dhe videot e prokurorit Mehmet Kiraz, ndërsa mbaj peng me një pistolet në kokë. Një ditë më parë me vendim gjykate urdhëruar bllokimi Facebookut, Twitterit, YouTube-it dhe 166 faqeve të tjera të internetit, pasi u vendos që ato kishin shërbyer si propagandë terroriste. Këshilli i Sigurimit i Kombeve të Bashkuara ka kërkuar leje për t'i ardhur në ndihmë mira personave që jetojnë në kampin e Jarmoukut në Damask. Zyrtarët e Organizatës së Kombeve të Bashkuara kanë ngritur alarmin se situata në kampin palestinez është shumë shqetësuese, pasi atje jetojnë rreth 18.000 refugjat që ju mohohet ushqimi dhe medikamentet. Situata u përkeqësua që pas 1 prillit, kur militantët e ISIS nisën një ofensivë.
Varet e dyshuara masive të 1700 ushtarëve irakian, të vranë nga shteti islamik janë gjetur në qytetin Tikrit. Ekipet e mjekësisë ligjore irakiane kanë filluar të grumbullojnë 12 varret. Testimi ADN-s do të identifikojë viktimat. Me Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Iranit pritet kontradikta të forta pasi duket se kanë qenë vështrime të ndryshme lidhur me lehtësimin e sanksioneve. Lehtësimet e sanksioneve do të ofrohen vetëm kur Irani të nisë kufizimin e programit të tij bërthamor, kështu që duhen parë hapat që do të ndërmarë Irani. Dhe në fund do të flasim për showbizin, grupi Destiny's Child u ribashkua për të performuar në Stellar Gospel Award në Las Vegas javën e kaluar duke surprizuar publikun me këngët e tyre. Ky rikthim të risjell dhe njëherë në vëmendje hitet e viteve 90. Ju ka marmalli për grupin e famshëm Destiny Child. Mos u shqetësoni, tre vajza do të mund të shihni sërish bashk, sepse do të ndërmarrë një turne për të rikujtuar vitet e arta të grupit. Kjo do të jetë hera e parë që Beyoncé, Kelly Rowland, si dhe Michelle Williams do të bashkohen që nga Super Bowl në New Orleans. Por rikthimi nuk do të mbaj firmën e Destiny Child, pasi këngëtarët nuk duan të përfshin të atin e Beyoncé's Matthew Knowles, i cili ka 25% të grupit. Vajzat do të prezantohen me emrat e tyre dhe pas turneut, synojnë një album të ri. Destiny Child ishte një grup amerikan R&B, i cili u formua në vitin 1990 në Houston, Texas. Këtu kemi përfunduar të nderuar teleshikues, por informacionet tona mund t'i ndiqni në çdo kohë edhe duke klikuar në faqen online channelvizuan.al. Ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen që na kushtuat. Bashkë miru pafshim.